Këto janë shenjat që tregojnë se e keni kaluar koronavirusin dhe jeni imun ndaj tij. Mjeku i sëmundjeve infektive në Universitetin e Utah në Salt Lake City Adam thotë se nëse keni qenë sëmurë midis periudhës janar-shkurt, ka gjasa ta keni kaluar koronavirusin me sukses. E para është nëse keni pasur koll dhe ethe. Nëse për disa ditë në këtë periudhë keni pasur ethe, koll dhe lodhje të tepërt, ka shumë gjasa që ju ta keni kaluar virusin, sepse këto janë simptomat e leta të koronavirusit. E dyta është nuhatja. Humbja e nuhatjes dhe shijes është një nga shenjat që dallon koronavirusin e ri. Rreth 66% e atyre që janë bartës të koronavirusit kanë këtë simptom, që kështu kjo është një arsye që e keni kaluar koronavirusin me qetësi. E treta, nëse gjithë familja u sëmur njëkohësisht. Nëse të gjithë pjesëtarët e familjes janë sëmur njëkohësisht, dikush më shumë dhe dikush më pak, ka përjetuar grip, por në të njëjtën periudhë kohe, ka shumë gjasa që e gjithë familja ta ketë kaluar koronavirusin. Këto janë disa shenja, por vetëm testi serologjik mund të japë një përgjigje të saktë. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.